Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni sipër zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Mjekët u afshehin, ky produkt që secili e ka në shtëpi shëron infeksionet urinare si me magji. Me siguri se njëherë brënda jetës tuaj keni ndirë pickime apo të djegura derisa keni urinuar. Kur të shfaqen këto simptoma, atëherë fjala është për një infekcion urinar. Dhe ky është problemi shpesht i cili shfaqet kur mikroorganizmat të cilat gjenden në traktin urogenital dhe në zorë depërtojnë në fshikzën e urinës. Më shumë se 90% të infekcioneve urinare shkaktohen nga bakteri E. coli e cila në mënyrë natyrale gjendet në zorë. Gjithashtu duhet të dini se infekcionet e tilla më shpesh arrin që të prekin femrat sepse bakteret më leht futen në fshikzën e femrave shkaku i gypit më të vogël urinar. Simptomat e infekcionit janë ndjenja e presionit në fshikzën urinare, të djegura gjatë urinimit, urinë e turbullt dhe gjak në urinë, temperaturë dhe dhimbje në pjesën e poshtme të stomakut. Soda e bukës gjithashtu është ushqimi më i mirë dhe i duhur, gjithashtu edhe shkaku i përbërësve alkalin. Në 2.5 decilitër ujë shtoni një lugë gjelle të sodës të bukës dhe i përzini mirë. E pini gjithë gotën, më së miri është që ta pini në mëngjes, mos të përdorni më gjatë se një javë. Receta popullore që lufton infeksionet urinare më shpejt se ilaçet, një prej tyre është soda e bukës. Në këtë video ne do t'ju njohim me një recetë të shpejtë dhe efektive kundër infeksioneve urinare. Sipas Fondacionit Kombëtar të Veshkave, 1 në 5 gra preken nga infeksionet urinare në një moment të jetës të tyre. Ky infeksion krijohet si pasojë një çrregullimi të pH-shit natyral të trupit. Për ta mbajtur nën kontroll për hapjen e virusit dhe baktereve që shkaktojnë infeksion, ne ju këshillojmë këtë recetë dhe ju të përfitoni nga vetit alkaline të sodës të bukës. Ju duhen gjithashtu një lugë gjelle sodë buke dhe 200 ml ujë. Tresni sodë në ujë dhe përzdieni vazhdimisht derisa përbërësit të lidhen mirë me njëri tjetrin. Pijeni këtë pije 2 herë në ditë për 2 ditë rresht. Infeksionet urinare do të zhduken brenda pak ditësh. Ndërkaq, ju mundet që të zdieni kamomilin dhe shpëlauni në vendin tuaj gjatë këtyre 3 ditëve sa herë të urinoni. E garantuar që kështu ju do të zhdukni infeksionin urinar pa ilaçe pasi e luftoni atë si brenda organizmit ashtu edhe jashtë. Ndërkaq, nuk do të keni as edhe një efekt anësor ndryshe nga ilaçet farmaceutike. Shkaqet e infeksioneve urinare tek femrat. Mbajtja e urinës tek femrat. Nëse duhet të shkoni në tualet, shkoni, gjithçka tjetër mund të pres. Në të kundërt, bakteret mund të ngjecin në traktin tuaj urinar dhe të shkaktojnë infeksione. Mbajtja e urinës për 6 orë ose më shumë rrit rrezikun për prekjen nga infeksionet urinare duke qenë se bakteri që kalon në fshikës ka shumë kohë për të zhvilluar. Dehidratimi. Konsumimi i shumë të ujit nuk shuan vetëm metjen, por parandalon edhe zhvillimin e infeksioneve urinare gjatë muajve të nxehtë, kur shumica prej nesh nuk hidratohen mjaftueshëm. Kur konsumojmë shumë ujë, mund të nxjerrim jashtë bakteret të cilat shkaktojnë infeksione urinare. Dhe kontraceptivët, në qoftë se ju ndryshoni pilulat për kontrollin e lindjes, njohur gjerësisht gjithashtu si kontraceptivët, ndryshimi hormonal mund të çojë në ndryshim të baktereve, duke rritur kështu rrezikun për zhvillimin e infeksioneve urinare. Përdorimi i diafragmave dhe rrit gjithashtu rrezikun për prekjen nga infeksionet, duke qenë se pengojnë një kohësisht në zbrazjen e plot
të fshikësës së urinës. Diabeti i pa kontroluar. Nëse niveli i sheqerit në gjak është i lartë, sheqeri i tepër del në përmjet urinës. Kjo e bën atë një ambient të përshtatshëm për zhvillimin e baktereve dhe një situatë as pak e këndshme për ju. Mund ta keni dëgjuar mitin se nëse konsumoni shumë sheqer, mund të prekeni nga infeksionet e traktit urinar dhe nëse nuk keni diabet. Megjithatë, ekspertët thonë se nuk është e vërtetë, vetëm nëse vuani nga diabeti, përndryshe, ëmbëlsirat nuk janë as pak shkaktari. Këto janë mënyrat naturale për të luftuar infeksionet e traktit urinar. Infeksionet e traktit urinar janë shumë të zakonshme. Një analizë e vitit 2022 gjithashtu zbuloi se në vitin 2019 më shumë se 404 milion njerëz në mbar botën kishin kaluar një infeksion të tillë. Infeksionet ndodhin kur bakteret gjithashtu hyjnë në rrugët urinare dhe mund të prekin këdo, por femrat janë më të rrezikuara. Kjo për shkak se uretra femërore, tubi i cili nxjerr urinën nga fshikza, është më i shkurtër se ajo mashkullore. Distanca më e shkurtër e bën më të lehtë që bakteret të arrijnë në fshikës. Simptomat munden që të shfaqen si një ndjesi djegje gjatë urinimit, urinimi shpesht, urinë e turbullt ose errët, urinë me erë të fort, një ndjesi e zbrazjes jo të plot të fshikzës ose dhimbje. Edhe pse antibiotikët përdoren për të luftuar këto infeksione, ka disa mënyra naturale të cilat të ndihmojnë në menaxhimin e infeksioneve dhe në zvogëlimin e rrezikut të përsëritjes. Pini më tepër lëngje. Urinimi i rregullt mundet që t'ju ndihmojë ju në largimin e baktereve nga trakti urinar dhe gjithashtu mundet që të parandaloni këtë infekcion të mundshëm kur jeni të hidratuar. Nëse nuk urinoni shpesh, atëherë terreni juaj është më i përshtatshëm për shumimin e baktereve. Për të qëndruar të hidratuar dhe për të plotësuar nevojat tuaja për lëngje, është mirë të pini ujë gjatë ditës. Merrni vitamin C. Disa studime sugjerojnë se marrja e vitaminave C mundet që të mbrojë kundër këtyre infeksioneve. Vitamina C mendohet se rrit aciditetin e urinës duke vrarë bakteret të cilat shkaktojnë infeksion. Frutat dhe perimet janë veçanërisht të larta në vitamin C dhe janë një mënyrë e mirë për të rritur sasinë e konsumit të saj. Specat e kuq, portokalle dhe kivi përmbajnë sasinë e plotë të rekomanduar të vitaminës C. Konsumoni lëng boronice pa sheqer. Konsumi i lëngut të pa ëmbëlsuar të boronicës së kuqe është një nga kurat më të njohura naturale për luftimin e infeksioneve urinare. Ju gjithashtu mund ta merrni dhe në formë kapsule. Boronicat e kuqe funksionojnë duke ndihmuar në parandalimin e ngjitjes së baktereve në traktin urinar. Merrni probiotik. Probiotikët janë mikroorganizma tepër të dobishëm, të cilët konsumohen përmes ushqimit ose suplementeve. Ato mund të vendosin në ekuilibër të shëndetshëm bakteret në zorrën tuaj. Ju mund t'i gjeni ato në formë suplementi dhe gjithashtu në ushqime të fermentuara, të tilla si kefiri, kosi natural. Ato janë gjithashtu të dobishëm për rivendosjen e baktereve të zorrëve pas trajtimit me antibiotik. Mirë, po duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!